Përshëndetje të dashur miq, dhe mirë se keni ardhur në koha për të folur. Unë jam Alidhja dhe sot do të flasim se si na ndihmon të qeni të mirënjohës. Mirënjohja është një nga virtytet që duhet kultivuar më së shumti në jetën tonë. Njerëzit falënderues fokusohen më pak në atë që u mungon dhe përqendrohen më shumë tek privilegjet që gëzojnë. Të thuash faleminderit është e thjeshtë për t'u thënë, por ta ndjesh këtë fjalë kërkon që ti të rritësh vetdijen dhe të praktikosh atë që quhet mirënjohje. Ne duhet të kujdesemi për ta mbjellë këtë farë, për ta ujitur, mbrojtur dhe për të marrë frytet e saj në fund. Duket se ne nuk kënaqemi asnjëherë me atë që kemi, pavarësisht nëse jemi të pasur apo të varfër, të shëndetshëm apo të sëmurë. Por gjithçka do të ishte shumë ndryshe nëse vëmë re se çdo gjë që kemi e kemi sepse Perëndia na e ka dhuruar. Sot kemi zgjedhur të flasim pikërisht për këtë temë me Pastor Klodin, përshëndetje Pastor. Përshëndetje Alivia. Dhe me dy të ftuarit tan, Alessio dhe Malinda, përshëndetje. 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 Pastor, si ka kaluar java për ju? Shumë këndshëm. Kemi pas një kohë me familjen, bashkë me fëmijët, edhe kështu që me që po flasim e për mirënjohjen, mirënjohje Zotit, sepse shumë gjana kanë ndodhur që kanë gëzu zemrën teme për këtë gjallë, kështu që ishte një javë interesante. Gëzohem, pastor. Alessio, mund na bësh një prezantim të shkurtër tëndin që edhe teleshikuesit të njohin pak më mirë? Unë jam Alessio Sema, jam 25 vjeç, jam nga qyteti Durrësit dhe shkoj tek kisha Guj i Themelit në Tiranë. Faleminderit, mirë se erdhe. Po Majlinda? Unë jam Majlinda, jam nga Puka, shkoj edhe unë në kishën Guj i Themelit, jam 25 vjeç, gjithashtu. Mirë se erdhe Majlinda. Sot kemi zgjedhur të flasim pikërisht për mirënjohjen, edhe nuk e di se sa mirënjohës keni qenë juve, por sot do të flasim gjëre gjatë për këtë temë. A ju ka ndodhur ndonjëherë të keni pasur ndonjë situatë në cilën ju jeni treguar mirënjohës ndaj diçkaje, edhe kjo ju ka sjell juve paqe dhe qetësi në zemrat tuaja? Po Alessio. Shpeshherë kur jemi mirënjohës, në fakt, është diçka që reflektohet, edhe gjithmonë kjo sjell paqe edhe gëzim në zemrat tona, sepse është diçka, është një emocion të cilin ne e shfaqim gjithmonë edhe nuk është që e mbajmë për brenda. Ka nga ato persona të cilët nuk e shfaqin edhe ndjehen emocionalisht të ngarkuar, por unë mendoj që kam pas mundësinë ta bëj edhe mendoj që është shumë mirë që ta shfaqim gjithmonë mirënjohjen. Edhe mundohem të jem gjithmonë mirënjohës, edhe në gjërat vogla. Shumë mirë. Po Majlinda? Mendoj që mirënjohja vetë si fenomen na bën që të jemi më të qetë me atë gjën që tjetri ka bërë për neve, edhe nëse nuk jemi mirënjohës, nuk e kemi atë qetësinë, atë paqen që na jep, edhe ndoshta nuk ndihemi rehat dhe nuk ndihemi mirë kur njëri ka bërë diçka të mirë për neve, por ne nuk jemi duke vlerësuar atë gjë, edhe nuk jemi duke qenë mirënjohës. Kështu që ndodh që mos ta ndiejm fiks atë gjën që tjerët na kanë dhuruar, edhe vlerën nëse ne nuk jemi mirënjohës. Ndërkohë që po flisim, u kujtohet vetja më përpara, mendoja që të tregohesh e mirënjohëse duhej vetëm në situata të mëdha, vetëm përpara të tjerëve. Por në fakt, është shumë mirë dhe gjen më shumë qetësi dhe gëzim kur tregohesh mirënjohëse dhe falënderuese edhe në gjëra të vogla, edhe me mamin, edhe me vllain, edhe me situata fare të vogla që mbase nuk kanë as shumë rëndësi, por që kanë rëndësi në momentin që ti e kultivon tek vetja këtë cilësi, këtë ndjenjë. Po mirë, si mund ta shprehim mirënjohjen? A është gjithmonë e lehtë për këdo, a munden të gjithë ta shprehin atë? Unë e thash pak më përpara në fakt, edhe mendoj që nuk është e lehtë që për disa persona që ta shfaqin mirënjohjen, edhe pse në zemrën e tyre ato mund të jenë shumë falënderues dhe mirënjohës ndaj personit të cilit i kanë ndihmuar në një situatë të caktuar. Por mendoj që varet nga njerëzit, nuk është e lehtë, nga karakteri i personit, varet gjithmonë edhe nga situata, nga vendi në cilin ndodhemi, por është gjithmonë një emocion që nuk është edhe i lehtë për të shfaqur, por është edhe i domosdoshëm për të shfaqur, mendoj. Po Majlinda? Mendoj që varet nga personi, sepse ka persona që i kanë të gjitha edhe prap nuk janë mirënjohës për ato që farë kanë, edhe ka tjerë që kanë shumë pak, por në fakt zemra e tyre mirënjohëse të bën shumë të reflektosh, domethënë, se sa të gëzuar janë me gjërat që kanë. Kështu që mendoj që varet edhe nga personi se sa mirënjohës janë. Edhe mendoj që nuk është e lehtë për gjithë secilin të jetë mirënjohës. Është e vërtetë, edhe mendoj që varet pak edhe nga çështja e karakterit, ka pak karaktere të vështira që është e vështirë dhe për ata që ta mbjellin këtë ndjesinë në veten e tyre. Pastor, si mund ta shprehim mirënjohjen? Tani
Më pëlqej diçka kur theti tek hyrja e programit, që mirënjohja është diçka që duhet kultivohet, duhet ujitet, duhet punohet që të rritet tek ne. Edhe është një virtyt, një zakon i mirë. Një mënyrë e mirë për ta shprehur mirënjohjen është duke i pa gjanat me pozitivitet ashtu siç vijnë, edhe duke kanë mirënjohës pa mallësinë tyne, pa se sa vlerë kanë apo jo. Thjesht duke hapë zemrën, duke kanë mirënjohës. Mendoj është diçka që merret që i vogël. Për shembull, unë më imagjinoj prindë e mi, që fëmijë i vogël, edhe një karamele po të na jepshin. Është ajo pyetja e prindit, çfarë do thuash tani? A din edhe ne thojmë faleminderit. Fjalët magjike, faleminderit dhe të lutem. Po faleminderit, na është kultivuar, na është dhënë sepse ka ndërtu një farë mënyrë edhe karakterin ton. Ato njerëz që kanë shumë të vështirë për të thënë një faleminderit apo për çan mirënjohës, mendoj që kanë pas pak probleme që në të kaluarën e tyre. Pra, nuk i kanë vlerësuar si duhet ose i kanë marrë për të mirë çëna gjanat në jetën e vet. Pra, ka punu dikush tjetër dhe ky fëmijë ose ky person është rrit duke i pas çdo gjë gati edhe thotë se ti mirënjohesh, unë i kam gjithçka gati. Por mënyra më e mirë është të fillosh të thuash faleminderit edhe për gjanat që duken si të pavlera, por ti je mirënjohës për çdo veprim. Për diket që pastron diket, që të tjepi got uja, po çfarë do lloj gjaje të kjo të ndërton karakterin mirënjohës në zemrën tonë. E vërtetë edhe në lidhje me këtë që sapo that, në fakt në botën përreth përballemi shumë shpesh me njerëz që nuk janë as pak mirënjohës, edhe nuk e di nëse jeni përballur ndonjëherë me situata të tilla, nisur nga eksperjenca juaj, po Malinda? Po, në fakt ndodh shpesh që të përballemi me njerëz që nuk janë mirënjohës. Sigurisht edhe mua më ka ndodhur, kam pas raste kur unë kam investuar kohë edhe mund ose kohë nga jeta ime për diçka që ndoshta më ka ndihmuar edhe mua, por që kam ndihmuar edhe të tjerë, edhe kur kam parë që mbrapsht nuk kam marrë mirënjohje pra gjë, të duket ndonjëherë sikur është një kohë e shkuar dëm, por në fakt nuk bëjmë pishmand për ato gjëra që bëj, por që njerëzit mirënjohja kur të vjen nga tjetrit, të bën të japësh më shumë vlera asaj gjëje që ti ke dhënë. Dhe në momentin që nuk vjen, ndihesh pak në... Sa mirë që ka këtë ndjesi që tha, nuk e mendoj që është koha e shkuar dëm, se për shembull për dikë tjetër, unë personalisht, më përpara kur dikush tregoi mos mirënjohës ndaj diçkaje që unë e bëja me gjithë shpirt ose kështu, për ta ndihmuar nuk merr asnjë faleminderit, sidomos në personat në botë ose kështu, po jo vetëm e çuditshme, po të gërcet një natë, po do ndalemi pastaj se do të pyes për si duhet të ndihemi kur të tjerët nuk tregojnë mirënjohës ndaj nesh, por përpara kësaj, Alesa si mendon? Po, edhe unë ndaj të njëjtin mendim fakt si Mali, edhe më ka ndodhur shpesh herë që kam investuar tek jeta një shoku, shoqe, vaj ose motër në Krishtin, në gjëra të caktuara dhe në fund fare ka shpeshherë në fakt njerëz që kujtojnë se a ke edhe për detyrë ndonjëherë që duhet të investosh tek ai person, por në fund pastaj gjithçka që ti merr është thjesht dosha maksimumi një faleminderit, vetëm kaq ose nuk ta thonë as atë faleminderit, ha, më se ka leta ime në botë. Është puna jote në fund. Është puna jote në fund fundit që ta bësh. Se kështu edhe... përgjigjesh me rallun si pastor thonë. Puna jote të na inkurajosh. Po, ai ke për detyrë, ai ke për detyrë të na bësh. Na është një mesazh. Por lavdi Zotit që Perëndia është ai që do thënë çdo gjë që ne bëjmë, nuk e bëjmë vetëm për njerëzit, por e bëjmë për Perëndin, edhe që transformohet komuniteti jon, kështu që kur jemi mirënjohës Perëndis, mendoj është gjëja kryesore, do thënë. Më pëlqen shumë kjo që tha Alesja në fund, sepse pikërisht tek këto ndjesitë negative që ne përjetojmë kur dikush tregohet mos mirënjohës ose nuk vlerëson punën dhe mundin ton, pikërisht duhet mendojmë që në fund të fundit po e bëjmë përpara Zotit, jo përpara njerëz apo jo pastor. Jo për veten, normalisht në fund të fundit Zoti e merr lavdin. Duket sikur Perëndia jep vlerë edhe aty në gjanave pastaj që ne nuk marrim një përgjigje pozitive, edhe pavarësisht se shkojmë të ndumë në shtëpi, e gjejmë në ushtrim të Zotit, edhe aty e kuptojmë rëndësinë e asaj të mirë që ne kemi bërë. Edhe nëse ka një qëndrim në zemrën tonë që është për lavdinë e Zotit, atëherë mirënjohja do të mushin edhe zemrën tonë, jo vetëm zemrën e Zotit. Ja, vërtet, vërtet. Në fakt, me njerëzit për rreth, vërej shpesh herë fytyra të ngrysura dhe të mërzitura, të cilët janë e si që thamë edhe mos mirënjohës, por edhe që në bisedë sipër, për shembull mbaj mend një situatë me një person shumë të afërt timin,
kur ka qenë një situatë vërtet e vështirë, ka qenë pa punë, dhe në momentin që u punësua, kaloi disa situata të pakëndshme, edhe kur u largua nga puna, dëgjoja vetëm ankesa, më thënë një mos mirënjohje në kulëm, që shikon se, jo, nuk, më mirë mos ta kisha përjetuar fare, por me të vërtet mendoja dhe i thoja personin që shikon se do të jesh mirënjohur se Zoti të solli një punë në kohën më të vështirë, megjithse kalove situata të vështira, por ti duhet të jesh mirënjohës. Po si do veponit ju në të cilat raste ose në gjërat që keni kaluar, çfarë këshille ju keni dhënë personave që kanë menduar se edhe në një filan situatë, për shembull, unë nuk mund të jem mirënjohës. Po Malinda. Mendoj që ne nuk meritojmë asgjë dhe asgjë që kemi nuk është e jona, domethënë. Është çfarë na është dhënë nga Zoti dhe nuk duhet të jemi vetëm kërkues, por duhet vlerësojmë gjërat më të vogla që të kemi, sepse ne nuk mund të bëjmë asnjë gjë për të merituar gjitha këto gjëra që kemi në jetë, edhe Zoti na i jep. Kështu që duhet të jemi të vlerësojmë ato pak gjëra që kemi dhe të mendojmë që mund mos kishim asgjë, por që kemi shumë edhe duhet të jemi mirënjohës ndaj Zotit më përpara që kemi jetën edhe kemi këto gjërat e vogla dhe besojmë tek ai që do na siguroj gjërat që duam. Edhe që janë sipas vullnetit të tij sigurisht. Po Alesia. Në fakt po mendoja pak për atributet e Perëndisë, edhe Perëndia jonë është i gjithfuqishëm, është i gjithdijshëm, edhe kur ne mendojmë për këto gjëra, duhet të kuptojmë që çdo gjë që ndodh, ndodh për shkak sepse Perëndia e lejon që ajo gjë të ndodhi. Edhe kjo mund të jetë ndoshta një eksperiencë e mirë për ne, por Perëndia thot boll tani. Edhe kam diçka të re për ty. Kështu që shpesh herë mund ndodhi që ne jemi komplet të mërzitur ose kemi njerëz rreth e qark të cilët janë të mërzitur për një situatë të cilën ato po kalojnë, por mua më pëlqen të kthehem dhe të mendoj për eksperiencën e mirë që un kam kaluar në atë pozicion ndoshta punë, vend pune që un kisha, edhe të jem sa më pozitiv edhe ta marr atë lloj eksperiencë që kam marr aty dhe ta vendos në praktik për mirë për gjërat që do të vinë më pas. Do të thënë, kjo është ajo që unë mendoj që çdo person duhet bëj dhe duhet shikoj më tej, përveç se aty dekurajimi që i vjen atë moment përfundimtar. Po, e fakt pikërisht do të thotë që të ndaleshim në eksperiencat tona të vërteta që kanë ndodhur. Pastori, ju ka ndodhur ndonjë herë që ju është dashur të tregojeni mirënjohës, edhe atëherë kur keni menduar se shikoj se nuk është mirë kjo situatë apo nuk ndoshta nuk duhet të jem. Tani më ka nëllë sidomos në këto zyrat e shtetit. Sepse kur hin aty e mendon që është një detyrë që ata duhet ta bëjnë për ty. Pastaj kthehet komplet ndryshe, ti duhet të bësh diçka për ato, ti duhet ti kërkosh, ti përulesh, ti përgjerohesh. Edhe në fund kur çerbejn apo në spitale rëndomt, edhe ne në Shqipëri kemi pas apo mund të kemi prap probleme të tilla. Edhe në fund, domthonë mendosha dy hera, duhet t'i them unë faleminderit sepse në një farë mënyrë ta e bani sepse unë e shtyva për ta bërë, por aty e kam gjerë fjalën shumë faleminderit për shërbimin tënd, për punën tënde, për ndihmën tënde. Kishte një kuptim për mua kjo gjë sepse qëllimi ishte jo thjesht që unë të isha mirënjohës, por ai person të kuptonte vlerën e asaj që po bante në jetën e një personi tjetër. Por ndodh që nganjëherë nuk të vjen për me kenë mirënjohës. Nuk vjen për me thonë, për çka ti je mirënjohës? Për shembull, vitin që kalume me pandeminë, me tanë të problemet, unë kam ndeje shumë persona që kanë ardhur te unë, unë kam thënë, mos u bë mrak, duhet të jemi mirënjohës Zotit, edhe më kanë thënë direkt, kështu ball për ball, pastor, pse ti je mirënjohës? Unë mirënjohës për çat, për virusin, për pandeminë, për problemet, për punën që më shkatërru, edhe ose ne na umyllen shërbesat edhe unë nuk e disha se çfarë më bë, kisha pa kontakt me çdo person jashtë. Edhe më mend veten time në gjyq përpara Zotit, u thon Zotit faleminderit. Ishte shumë e vështirë, domthonë, por po dosha për gjithë këtë atributin e mirënjohjes sepse mendoj kjo na çon për ta njohur Zotin nga më afër, për të njohur vullnetin e Zotit nga më afër. Edhe më kujtu, ndërkohë që lezi po flitë, më kujtu një varg tek 1 Tesalonikasve kapitulli 5 vargu 18 për çdo gjë falënderoni sepse i tillë është vullneti i Perëndisë. Në Krishtin Jezus për ju, për çdo gjë, edhe okay, ja vlen ta falënderoj Zotin, edhe për diçka që ne na duket sikur s'është mirë, por Zoti është në kontroll. Po kjo duket sikur vjen nga që ne nga instinktet tona njerëzore shohim vetëm gjërat negative, se më kujtove tek ajo pjesë po pandemia, jo po virusi, po kjo dhe nuk hedhim edhe sy tek edhe tek ndonjë gjë pozitive që Zoti sjell, se çdo e mirë ka një të keqës dhe e keqja ka dhe jemi, domethënë, jemi njerëz, domethënë, jemi të dobët dhe shohim këto gjëra
që na lëndojnë më shumë emocional. Emocional, patjetër. Pra, edhe sikur të ketë një të mirë aty, përgjithësi, domthonë tabloja e përgjithshme është e zezë. Ne thojmë, "Oh, jeta është krejtë e zezë." Din, por në kohë që ka një pikë të bardhë aty, ka një shpresë, e duhet të jesh mirënjohës për atë. Mirë Alice, jo, çfarë të mirash apo do bish sjell të qenurit mirënjohës? Tek ty personalisht, për shembull. Unë radh parë do thoja që tek kur sjell paqe. Kur jam mirënjohës, më bën të vlerësoj punën që personi tjetër ka bërë, investimin që ai ka bërë, por gjithashtu edhe më bën edhe mua që atë që kam marrë ta investoj tek dikush tjetër, po sjell paqe, më sjell më shumë qetësi, le të themi. Tot e dyja mendoj që janë kryesore. Po të erdhi ndonjë pastaj. Po më lindë. Mendoj që të qenit mirënjohës na bën më të gëzueshëm si persona, edhe mendoj që na rrit cilësinë e jetës, sepse na bën të kënaqur me ato që kemi, të plotësuar, nuk kërkojmë gjithkohës, po pse nuk shohim të keqen të gjërat, por shohim të mirën dhe na bën më optimist. Dhe nuk mendoj që na rrit cilësinë e jetës, të qenit mirënjohës, domethënë na bën më edhe më produktiv pastaj. E vërtet na bën më vërtet më të qeshur se kur ti mendon negativisht, ankohesh për çdo gjë. Dhe me vërtet kjo gjithashtu po përmend prap termin kultivohet në ty, edhe ti arrin pastaj në një pikë që me vërtet je i pakënaqur me çdo gjë, ndërsa kur ti je mirënjohës, qoftë edhe në situata të këqija që na ndodhen, ti kultivon prap tek vetja diçka pozitive, edhe kur je pak më vonë arrin edhe ti të korrosh atë që ke mbjell. Po. Një gjë që më erdhi në mendje në fakt tani është që të qenurit mirënjohës është edhe shumë ngjitse si smundje në fakt. Sepse sa më shumë afër njerëzve që të cilët shprehin mirënjohje ndaj nesh, mendoj që kur kultivohet tek ne kjo gjë, atëherë edhe ne e shfaqim dhe tek të tjerët. Kështu që është mirë njerëz që qëndrojmë afër njerëzve të cilët janë mirënjohës, edhe ne jemi gjithmonë mirënjohës. Më kujtu historia e dy fëmijëve, do të ndaj shumë shkurt. I marrin edhe i fusin në dy lloma të veçanta, ndoshta keni në gjumë më përpara, edhe ishte lloma komplet bësh e bardh. Edhe në mes dhomës ishte, më falni për shprehjen, një pjatancë e madhe me bajga. Edhe ata thanin, fëmijët e mua hini pari edhe po studionin, ta i pari të çam keni fut mu këto, që me ban këto, më gjerë një ashtë, fillon e ankohet, usa e rekeqe, usa skandal, vetë mankohet. Fëmija i dytë e shef aty e dhomen bardhë, shef, po kjo që ka këtu, kjo pjatanca, vika pak e rekeqe, usa galat, qenka, ale, një moment, a i merra të dhe fillon e gjunë murin, anë e usa galat, usa mirë, edhe gjenet gëzimin, edhe falim nërë shto që u arktova shumë. Edhe përdojshu me thanë me këtë histori që diqem që nga një herë, kur ne kultivojmë mirë njohin zemrën tonë, e vlerësojmë edhe atë pak gjo që mund të kena njetë. E shofim me një sy komplet nëjshë, pozitiv, nga bënë përqenë ma të qeshë, ma të lumë të në gjatë që ne, s'po i përsis ma i thome ma për para, por ka shumë vlerë. E vërtet. Mirë, me ndoni pak nisur nga eksperienca e gjithë jetës tuaj, për çfarë jeni më shumë mirënjohës? Po, Melinda. Ka shumë gjëra për të qenë mirënjohës në fakt, edhe faleminderit Zotit që na i ka mundësuar. Edhe. E para gjë është që kam njohur Zotin, edhe që vazhdoj të kem një marrëdhënie me të. Kjo është gjëja që më ka bërë mirënjohëse për gjitha gjërat tjera pastaj. Jam mirënjohëse për familjen time. Kam pasur një rast në familje jo të lehtë me nga ana shëndetësore dhe jam mirënjohës e Zotit se si ka vepruar ai deri tani dhe po vazhdon të veprojë edhe që është vërtet për të dukur që është dora e Zotit që po vepron. Kështu që jam mirënjohës shumë për këtë pjesën. Jam mirënjohës që kam një punë që e dua shumë edhe që më mbush. Edhe shumë gjëra të tjera, por që këto e kuptoj, më vjen mirë. Po Alesio. Të vazhdojmë një listë me njërë, mendoj që na merë shumë kohë, por në radhë parë mendoj që për ne si të krishterë, ne që gjithë jemi falënderues e mirënjohës për ndihmën që dërgoi birin e tij, që dishën krysh për mëkatet tona dhe kështu që ne mund të kishim faljen e mëkateve. Edhe një ditë mund të jemi pranatit ton, por jam gjithashtu shumë mirënjohës prindërve të mi, të cilët kanë qenë ato që më kanë drejtuar për të njohur atin.
atin tim qelor. Jam falendërues për familjen, jam falendërues shumë për miqtë e mirë. Jam falendërues që Perëndia më ka bërë të mundur që mund të luaj kitarën dhe ta adhuroj Perëndin shumë. Edhe mali gjithashtu që këndon, besoj. Kjo është ndosha një nga gjërat që unë jam më shumë të mirënjohë, sepse kaloj gati çdo ditë kohë duke adhuruar Perëndin dhe më pëlqen shumë. Ai moment. Jam falendërues për punën që kam. Lista vazhdon e vazhdon. Po lista vazhdon e vazhdon, është pa fund. Kështu që gjithçka në fakt është e lidhur vetëm me Perëndin, sepse ai është burimi i gjithë mirësisë që ne kemi si bitë e tij. Vërtet. Mirë, a mund të ndodhi që ne të harrojmë të jemi mirënjohës? Nuk e di nëse ju vjen ndonjë situatë në mendje kur mund të keni kaluar, qoftë edhe ndonjë gjë të vështirë, dhe në moment keni vërtet keni harruar të jeni mirënjohës, qoftë ndaj Perëndis, qoftë edhe ndonjë njeriu që keni pasur përreth. Melinda? Ndodh, nuk është se nuk ndodh. Ndërsa kur e harrojmë ose i marrim gjërat të mirëqëna, mendoj që kur i marrim gjërat të mirëqëna, harrojmë të jemi mirënjohës për ato gjëra që kemi dhe ndoshta rutina ditore na tërheq dhe na bën që ti harrojmë ato gjërat e vogla për cilat po shkojmë gjatë ditës, edhe ndodh që mund të jemi ti harrojmë që t'jemi mirënjohës, edhe ndoshta mërzitemi për diçka dhe themi, oh, po pse ndodhi kjo, ma prishi ditën, por në fakt harrojmë që gjitha gjërat e ditës na janë dhënë dhe duhet t'jemi mirënjohës për secilën. Po Alicia? Jam shumë dakord me gjitha ato që tha Majli më përpara, por një rast konkret që po më vjen mendjen time, për shkakun ndodh shpesh herë që gjatë ditëve të punës kam një ngarkesë shumë të madhe me projektet që menaxhoj. Edhe kam nevojë për një asistent që të jetë afër meje dhe ndoshta ai të më thotë disa gjëra dhe unë të merrem me projektin. Edhe shpesh herë ka ndodhur që kam marrë të mirëqen që personi i cili punon në një zyrë me mua, ti kërkoj ndihmë dhe më ndihmon. Edhe ka ndodhur që në fund ditës ndoshta nuk kam qenë i qetë sepse kam qenë i stresuar për gjithë situatën që kemi kaluar, për shembull me menaxhimin e projekteve për tërmetin ose gjëra tjera. Edhe pasaj ku kam shkuar në shtëpi, kam thënë, oh, përfundoj dhe kjo ditë. Po harrova të falenderoj Mikeshën time që ishe pranë meje duke më ndihmuar me këtë situatë. Edhe të nesërmen më pasaj gjithmonë e kam falenderuar, po ka qenë thjesht stresi momental ose situata e tillë, gjithë ato kërkesa që na bëjnë të harrojmë të jemi mirënjohës ndaj personave të cilët na janë gjithmonë në krane. Sidomos kur kena diçka të mirë qënë, pra që e kemi çdo ditë, pa që rutinë, ne nuk i thëjmë Zotit faleminderit për ajrin që thithim çdo ditë, apo për ujin që pim, e nuk i thëjmë Zotit faleminderit për rrobat e mia që kemi, edhe harrojmë që ka vende që s'kajnë ujë për t'pi, s'kajnë rroba për t'vesh, edhe ajrin e kanë shumë ndotër apo diçka tjetër, pra këto janë gjënat mirë qënë që ne kene, dhe kjo më tjetë një harrese vogët që ne bëjmë. Por herë masiret, kthehemi tek ajo mirënjohja prapë, si që tha Alisha, më në kujtohet. Një situatë që më erdhi në mendje tani ishte me pjesën e tërmetit, që vërtet ishte një situatë shumë e vështirë, frika gjithandej, panik gjithandej. Kishte shumë shpia që u shëmbën, edhe ndërkohë që nga ana tjetër, unë mbajmë mami im ishte shumë me panikosër, dhe shpia jo nuk pësoj asë një gjë, pavarësisht se ishim afer me epicendrën, po harronim që të falenderonim Zotin dhe të ishim mirënjohës që shpinë e kemi mbi kokë, asgjë nuk ka ndodhur, e gjithë kjo situatë do kaloj, por ankoheshim akoma se pse po zgjat kjo situatë, pse po vazhdojnë tërmetet edhe kështu, domethënë që harronim i merrnim të mirëqen që ne e kishim shpinë, e kishim në rregull, edhe vazhdonim të shqetësoheshim për gjëra të tjera. Është ajo frika e momentit dhe emocionet e momentit që të bëjnë të harrosh, edhe lidhje me atë që ndau dhe Alessio pak më lart që tha kur je ndonjëherë në ato angazhime të mëdha tek puna, po jo vetëm ndaj Zotit, po tashmë ndaj njerëzve. A harrojmë ndonjëherë të jemi mirënjohës kur ata bëjnë edhe diçka, sado të vogël apo të madhe? Unë mbajmë vite më parë nuk e vlerësoja dhe vërtet nuk i jepja rëndësi. Kur dikush vinte më buzëqeshte, më thoshte faleminderit për diçka të vogël, unë shisha. E kuptoj. Sa shpesh e thot kjo person këtë fjali. Dhe nuk i jep rëndësi, por sot e kuptoj ndryshe. Melinda, nëse të vjen diçka në mend, për momentin nuk më vjen, po është vërtet ajo ideja që nuk më përpara nuk e vlerësonim shumë në momentin që njeriu vinte dhe të ishte mirënjohës për atë gjë, por që tani edhe kur rritesh, edhe filloni kupton gjëra të ndryshe, edhe kupton rëndësinë e gjërave, normalisht që e vlerëson më shumë faktin kur njeriu vjen edhe
tregohet mirënjohës ndaj teje. E vërtet. Mirë, cilat janë disa karakteristika që shoqërojnë një njeri mirënjohës? Alessio. Është gjithmonë një gëzueshëm, mendoj. Po përshkruan vete. Mundohem, ndoshta. Mendoj që të gjithë duan të jenë përreth ti, ndaj një personi mirënjohës. Ta bën më të lehtë që të punosh me një person mirënjohës. Të shtyhet dita më kollaj, mendoj. Këto mund të jenë tre mendime që më erdhën tani. Po më lindë disa karakteristikat një personi që mirënjohës. Është i kënaqur me gjërat që ka, është pozitiv, optimist, i shej gjërat më me pozitivitet, jo me çfarë do bëj ose çfarë do arri, por që me besim i shikon gjërat më mirë edhe më me pozitivitet. Ne në fakt folëm për shumë gjëra të cilat kemi kaluar edhe për cilat jemi shumë mirënjohës ndaj Zotit, ndaj njerëzve që kemi përreth, por në jetë marrim edhe disa mësime të rëndësishme. A ka ndonjë mësim që keni marrë nga cilat Zoti ju ka mësuar diçka dhe që dëshironi ta ndani me ne, cilin në fillim mund mos e keni përjetuar dhe aq mirë, por sot mendoni që faleminderit Zot, vërtet ishte një periudhë e vështirë, por unë nxora këtë mësim gati. Po Majlinda. Më kujtohet një situatë, kam qenë kur isha në gjimnaz, maturante. Gjatë gjithë vitit të maturës, unë lutesha Zotit për një degë në universitet që ta fitoja dhe isha shumë besnike lutjes për atë degë gjatë gjithë kohës e maturës dhe në momentin që më doli dega, nuk ishte ajo dhe ishte dega që unë fillova pastaj dhe studiova. Unë mërzita dhe e dija që e pash që nuk do ta kapja si deg, por jam lutur Zotit shumë për shumë kohë që të më shpjegonte pse pse ndodhi kjo, pse ishte kjo zgjedhje nga Zoti dhe jo ajo çfarë unë isha lutur për një vit të tërë. Edhe më zhdashur shumë kohë në lutje dhe që të kuptoja se pse Zoti kishte zgjedhur këtë gjë, këtë deg për mua dhe jo ato çfarë unë kisha kërkuar dhe më bëri të kuptoj që Zoti ka, ne kemi planet tona, Zoti ka planet e ti, edhe gjithmonë planet e ti janë shumë të mira se sa ato që farë ne mendojmë për vete. Në të unë, tani që e kuptoj profesionin tim edhe opcione që më jep... Edhe që the që të bë një punë që e do. Po, edhe opcione që më jep profesionin im, jam shumë falendëruar se Zotit që nuk zgjodhi ato që farë unë doja, por ato që farë ishte plani Zotit dhe më bëri të kuptoj që Zoti i di gjërat shumë më mirë se ne dhe ka një plan shumë më të lartë se planet tona. Edhe më zhdashur shumë kohë që ta kuptoj, por tani që jam që e kam kuptuar jam shumë e lumtur dhe jam shumë falendëruar se Zotit. Vjen mirë, siç thot Majlinda, është e vështirë ndonjëherë të shikosh pak më lart, domethënë përmbi situatat përreth. Ndonjë situatë Alesio? Në fakt, vjet ishte një situatë se ne e përmendëm dy herë tërmetin, edhe duke qenë që jam nga qyteti Durrësi, domethënë aty ku patëm atë shkundjen më të madhe, më bëri vjet mendoja për diçka shumë interesante. Në Amerikë, e enjta e fundit e muajit nëntor është dita e falënderimeve në fakt. Edhe kur po shikoja se çfarë date i bën, ishte 28 nëntori, që është festa jone e pavarësisë. Edhe po thoha me vetë, wow, dy shtete që unë i dua kaq shumë, do të festojnë në të njëjtën ditë diçka për cilën janë falendëruar, sepse amerikanët janë falendëruar në mënyrën e vet, dhe ne jemi falendëruar në mënyrën tonë, që nuk jemi më të pushtuar nga një perandori. Dhe por ndodhi pasaj që ra tërmeti me 26. Edhe po thoja tani, si mund të jem falendërues në këtë periudhë të vitit, kur kjo ndodhi, kur shumë njerëz vdiqën, edhe shumë njerëz ishin të pastrehuar, edhe puna më ra mbi supe një pjesë shumë e madhe, edhe mësova nga një pasazh biblik në fakt, nga Luka kapitulli 17, kur Jezusi shëron 10 persona të cilët ishin me lepër. Edhe vetëm njëri nga ato persona u kthye në fakt, edhe e falenderoi Jezusin që për mirësinë që Jezusi dhe shërimin që ai i bëri, domethënë. Edhe thash me veten, në mes gjithë këtyre të këqijave, unë duhet të jem falendërues, sepse fundja e fundit shtëpia ime është mirë, asnjë nga familjarët e mi nuk u dëmtua. Unë po gëzoj shëndet të plot në këtë moment. Edhe ndodh shpesh herë, domethënë, që ne kapemi tek situatat jashtë, po të harrojmë që Perëndia është qendra e çdo situatë, gjithçka rrethohet drejt Perëndisë, edhe jo gjë edhe
asgjë tjetër nuk ndodh domethënë pa vullnetin e tij. Në vërtet. Pastor, duke qenë se jemi në fund të bisedës për sot, çfarë thot fjala e Perëndis për mirënjohjen? Fjala e Perëndis thot shumë gjëra për mirënjohjen, është e mushur plot në fakt. Dhe e përmendën fillim as si një virtyt që na jepet. Tregon pak edhe zemrën e Zotit, pra Perëndia është i gëzuar. Perëndia ka bërë diçka që ne duhet të jemi mirënjohës, ka bërë shumë gjëra në jetën tonë, edhe Alesi përmendi, unë jam shumë mirënjohës Zotit që ai ka vdekur në kryq për ne, edhe na ka dhënë shpëtimin tonë. Por është një situatë në fjalën e Zotit që unë kam vendosur për me ja tregu ju, është një psalm që ne e dina noshta edhe përmendsh. Përdoret kudo. Përdoret edhe kur kena një fatkesi, bëhet fjalë për psalmin 23. Edhe nëse mund ta lexoj, është një pjesë ku Davidi, që është një personazh për mua që na mëson shumë për mirënjohjen, thotë kështu, po lexoj si psalm pak. Zoti është bariu im, asgjë nuk do të më mungojë. Ai më çon në kullota me barë të njom, me drejton pranë ujërave që të çlodhin. Ai më përtrin shpirtin, më çon në përshtigjet e drejtësisë, nga dashuria që ka për emrin e tij. Edhe sikur të ecë në luginën e jetës vdekjes, nuk do të kisha frikë nga asnjë e keqe, sepse ti je me mua. Shkopi yt dhe thupra jote janë ato që më japin zemër. Ti shtërn para meje tryezën në praninë të armiqve të mi. Ti vajos kokën time me vaj, kupa ime por dardhet. Me siguri, pasuri dhe mirësi do të më shoqërojnë në gjithë ditët e jetës time, dhe unë do të banoj në shtëpinë e Zotit ditë të gjata. Është një psalm i mrekullueshëm apo jo? Edhe ku e shikon se çfarë psalmisti po na thot, është një pjesë këtu, një fjalë që unë e kam ndoveç, edhe sikur, fjala edhe sikur. Edhe kam para mjet dy situata. Kam një fëmijë në bankat e shkollës, që i vjen pija gati e thot faleminderit, pse ose në shtëpi, un kam dy fëmijë të vegjël, një vajzë që është 8 vjeç, një djalë 5 vjeç. Edhe nga një herë, ata janë shumë mirënjohës për çdo gjë që unë baj për ta, po ne si prind bajmë për ta, dhe po ka rasti ku ato kërkojnë diçka, ne dua tani edhe i bin tavolinë, se edhe ty në ashtë t'il, pra kërkojnë me ngun. Dhe Davidin këtë rast për nga të regojnë një nivel tjetër, pra nga të qenërnit në tavolinë si një fëmi, po nga ullë në një sofer shumë të male, ku thot jam për balë armiqve të mi, thot. Edhe përmendet fjale edhe sikur. Edhe ajo që kam në zemër me inkuraju se cilin për jush, që përna dëgjoni këtë momente, përna shirin këtë momente, është, po sikur gjanët mos shkojnë mirë, a do t'jena mirënjohës? Po sikur t'nolën një situat e t'mersh me njëtën tane, a do t'jesh mirënjohës, Zotit? Edhe pra naja shumë rëndësishme që ne t'gjem këtë virtytin, t'a kultivojmë që fmi, dhe veçel edhe t'rritemi, duke qenë mirënjohës në i përënisë. Davidi tha edhe sikur të ecja në luginën e jetës vdekjes. Pra, ai mendon të gjën më të keqe për jetën e vet, un prap thot, mon asnjë gjë e keqe nuk do të kisha frikë, thot asnjë gjë e keqe s'do më ndollin, a. Pra, kjo është një atribut shumë i rëndësishëm që ne duhet ta ndërtojmë në jetën tonë, mirënjohja. Edhe fjala e Zotit tek Filipianëve, kapitulli 4, vargu 6 dhe 7 na thot: mos u shqetësoni për asnjë gjë, por në çdo gjë ja parashtroni kërkesat tuaja Perëndisë me anë të lutjesh dhe përgjërimesh me falënderim. Dhe paqja e Perëndisë që të i kalon çdo zhuarësie, do të ruaj zemrat tuaja dhe mendjat tuaja në Krishtin Jezus. Edhe kjo është se çano, ku ne jemi mirënjohës, paqja e Zotit vjen mbrenda nesh. Ne ndihmë atë sigurinë, atë kënaqësinë e të pasunit çfarë ne kemi, qofshin ato të vogla apo të mëdha. Edhe sikur, ma në mend këtë fjalë, edhe sikur ne të ecim luginën e jetës vdekjes, apo në një vend pa sigurt, apo në një dras të kalbet, Zoti është aty me mua, edhe unë jam mirënjohës Zotit. Është shumë e rëndësishme të dashur miq që të jemi mirënjohës me një zemër të hapur përpara Zotit. Edhe nëse jemi mirënjohës, do ta njohim edhe zemrën e Zotit më shumë edhe më nga afër. Por që këtë do kisha dashur me inkurajou pak me sjellsi dy situata të rëndësishme për ne këtu, për edhe për gjithë ju që na shikoni nga televizioni juaj. Dhe të falenderojmë shumë, pastor, ishte me të vërtet bekim mesazhi që ndave me ne. Alesio dhe Majlinda, jemi në fund të bisedës për sot. Nëse keni një mesazh për të gjithë ata që po na ndjekin, mund ta jepni tani, po Alesio. Jini mirënjohës në gjërat të mëdha dhe në gjërat të vogla, sepse kështu gëzoni dhe Atin tuaj në qiell.
Faleminderit, po Malinda. Kam çfarë të shton me pik. Mirë, atëherë unë ju falenderoj që keni qenë të pranishëm dhe për gjithçka që ndat me ne, ishte me vërtet inkurajim dhe bekim për ne. Ju falenderoj. Faleminderit. Të dish se si të jesh mirënjohës është art. Është praktikë e zhvillimit personal të vetes. Është pasurimi i botës tonë shpirtërore, esenca e një jete cilësore. Ti thua që jeta është e padrejtë dhe që nuk po të jep atë që do. Por mbase jeta po të ofron atë për të cilën ti ke nevojë. Eksperiencën që do të zgjojë nga gjumi e që do të bëjë më të fortë e më të aftë për të përballur me sfidat. Falenderoj çdo person që është pjesë e botës tënde dhe bëj çfarë të mundesh që ta përmirësosh jetën tënde. Mirënjohja vjen me pranimin dhe marrje përgjegjësish. Mirënjohja është e kundërta e ankesës. Është një akt dashurie për veten, respekti për jetën dhe krijuesin. Mos u anko, por pranoje jetën. Prano dhe përmirëso. Kemi ardhur në fund të programit për sot të dashur miq. Ju falenderoj që na keni ndjekur. Bashkë do të shihemi herën tjetër në Koha për të folur.